Kryeministri Albin Kurti u shfaqi vetmi i busqeshur. Në këtë fotografi që u publikua nga takimi i së mërkurës mbrëma me presidentin sërb, Aleksandar Vučić dhe emisarin e BE-s për dialog Miroslav Lajçak. Por jo, kreqytetarët e pretën kështu mirë darkën mes Kurtit e Vučić që u quajt jo formale. Kurti ka thonë fillim, ju negociota, vetë vendosje, kështu që po politika ndërën. Bile këti për shtypje i la dhe diçka tjetër nga kjo fotografi. A po atë fotografi, a ishe si generali ushtrisë dekur, ishë ngrit Vučići, dresht kështë e kështë. Një tjetër, ani se nuk pati arsye, takimi nuk ju duk me vend. Sun ka pëlqyer që kom papa sun ka pëlqyer. Sa? Sa sun ka pëlqyer. Dikush tjetër mendon që kryeministri u detyrua nga Amerika që të ulet në një tavolinë me Serbin. Mendoj që edhe Amerika është ka pas ndërhyrje këtë që më bë këtë takim. Megjithatë, disa qytetar thonë se Kurti bëri mirë. Duhet më vazhduhet se përse që të rrugë s'ka. Mi që e në takove, s'ka kurqë pej Vučići dhe as pej Kurtit. Kështu paka shumë e vlerësoj këtë takim edhe emisari Lajçak që ishte si një koqeri ndajës.